Mos respektimi i legjitimitetit sipas zja dinselës nga fronti europian do të thot goditje mbi karakterin unitar të shtetit, i ftuar në Daily Click. Sela shpreh se karakteri unitar nënkupton një kushtetut për të gjithë qytetarët, ndërsa për Mickoskin thot se po krijon dy kategori qytetarësh. Ti nuk mundesh thuash du karakter unitar të shteti dhe nga ana tjetër mos respektosh legjitimitetin që kanë shprehë shqiptarët me votë si komuniteti i dytë për nga madhësia, por edhe komunitetet tjera. Nuk mundet. Nuk mund thuash du trui karakterin unitar të shtetit dhe nga ana tjetër të krijosh dy kategori qytetarësh. Se karakteri unitar i shtetit në kupton një kushtetut, para se cilës duhet jenë të barabartë të gjithë qytetarët. Cilët janë këto dy kategori qytetarësh? Po i lejmë shqiptarët që ti krijon dy kategori maqedonësh. Një maqedon në Strumicë që ka vetëm një gjuhë zyrtare, dhe një maqedon në Strug, në Petov, në Gostivare, Gjetiu, në Shkup, që ka dy gjuhë zyrtare. Në aspektin institucional, apo? Duke komentuar deklaratet e koalicionit i vlen para dhe pas zgjedhjeve, të cilët fillimisht njoftuan se nuk do të hynë në qeveri pa ndryshime kushtetuese, e më pas që duhet të jepet kohë vëmëro do pëmënes, si pas Selës, kjo është gjuhë e gënjeshtarëve. Shkurt e Shqip, kjo është gjuha e gënjeshtarëve. Kjo është gjuha e mashtruzve të pacipe. Po brenda 100 ditëve ti duhet japish pjesë nga premtimet që ke dhënë qytetarëve. Kështu që do shohin çdo bëjnë bullgarët kohë dhe përsa kohë që nuk përcaktohet afat, që brenda 100 ditëve bëjmë ndryshimet kushtetuese. Ose brenda një viti do bëjmë ndryshimet kushtetuese, ose brenda 2 vitesh do bëjmë ndryshimet kushtetuese. Kjo është, çdo deklarat tjetër është ftyra e gënjeshtarit. Sela thot se vlen duhet të kushtëzonte për ndryshimet kushtetuese, ose në të kundërtën, ta linte Mickoskin pa partner shqiptar në qeveri. Sepse ti nuk e ke krijuar pjesën tënde të përgjegjësisë. Pse nuk e la e ti në pozicionin Christian Mickoskin që mos ketë partner të shqiptarët për sa kohë që nuk je pas për ndryshime kushtetuese? Letë mendoj edhe i se si do të bënd të i atë qeveri pa shqiptarësi. Dëgjoj deklaratët të tipit, po dë bënd të i me znamin. A letë të provoj. Kur ta di që gjithë faktori politik shqiptarë rinë anash aty edhe pretë se shdo të ndonë. Si pas Selës, koalicioni vlen në qeverin e re ka hyrë kok ullur dhe pa program qeveritar. Vëmëro dë pëmëne si pas ti, ka marrë në qeveri një parti jo legjitime dhe ka shpërblyer me pak pushtet.